Sepse ju e keni pa që ne kemi marrë disa seanca të jashtëzakonshme, rrugat për marrin këtë, do më thonë pozita për arsye se nuk po vinë në seanca. Nuk është faji që nas, po kemi dëshirë pa seanca, mirë po ata kanë shumicën, dhe kështu që s'po thirin seanca tjera, vetëm kur pju duhet si mbram që e pa që kaloj buxhetin. Edhe kaloj buxhetin lezim të por, ko kërkes me u përshpejtu procedurat me kalu edhe në lezim të dytë. Dere sa opozita nuk e voton, dere sa skalojnë amandamentet e saj, cili është lirësim ju, qka kalenon, qka po? Dhe më thamë për herë të parë, në Republikën e Kosovës nuk është marë parasysh asë një herë, për 4 vite asë një amandament i opozitës. Për herë të parë ndodhë kja. Dhe këj bugjet është bugjet, dhe më thamë, i stagnimit, i degradimit, sepse keni pa tash e 4 vite që këta i kanë haru qëtëtarët Republikës Kosovës, dhe tani normalitikisht që është fusha zgjedhore edhe po mundohen për mes moshave të ndryshme me mundu prap me fitu besimin e qytetarëve të Republikës Kosovës. Kontraargumenti është që ju ma herët keni propozu amandmente për bizniset veçanta, mi anshtru rrugën një biznisi, mi a bodo lecia ta timore një biznisi tjetër. Kjo qeveri është ka e shpërndon të mirën e përbashk të qytetarët, po e shtesa për të mi, shtesa për lehona, shtesa për studenta, shtesa... Kjo qeveri bugjetin e ka shpërndon dhe vitin e kalum vetëm në komunat ku ka fitu lëvizjave të vendose, po fatë mirësisht janë të pak të ato komuna ku ka fitu, ndërsa ne kemi ba amandamentet të ndryshme, më thanë sepse jemi përfasu së popullit dhe duhet mi përfasu qytetarët Republikës Kosovës, sepse ata na kanë besu, mi përfasu në kuvend. E ju, ata kanë bërë diskriminim. Ata janë 51%, po mbetë dhe 1% dje, kësa dhe këtë pjesën të që i nga përfasus dhe nuk i kanë marë parasysh amandamentet që nga këna kërku. Asë një herë për 4 vite. Ok, ata po thonë janë 51%, janë ka i kërkojnë 10 milioni vota. Kanë qenë 51%, sepse nuk do tjenë ma kur. So do tjenë? Shumë pak. So i bjenë shumë pak. Për gjysmim? Për gjysmim. Për arsysh për 4 vite, të regom që ka Po është marë dje me dalë me fulla ta për bugjet. Po njësëm që prej urës liqenit Badovësit. Dhe me tha një urë prej 38 metrave. Këtë është? Po këtë është? Këtë projekt është, do është më krymë botit? Zavens Ministri, Durmishe, dhe thotë kjo rrugë ka më krymë për 125 dit. Kjo ka ndodhë në majën e vitit 2023. Ndërsa sët, jemi me 12 në torë, që i bjanë jemi 18 mund me vonesë, apo 552-3 ditë, dhe ajo urë endë nuk është ndreqë, dhe këta dalin folin për bugjetin Republikës Kosovës, pëse u rritë bugjeti. Ju e dini qka të hekë popullin si qështë është të jetu, qëfar inflacioni kemi. Por para e ke marë pagrën dhe qatë pagrë 30% ka mbetë në shportën, në bregjërat bazike, ndërsa sëtë, qëkën 60%.